Viti jubilari 150 vjetorit të lindjes së poetit Gjergj Fishta ka kulmuar me një aktivitet të një rëndësie të veçantë në Lezhë. Kryebashkiaku Pierin Andreu ndal tek rëndësia e kësaj dite, duke cilësuar Homerin e letrave shqipe si një ndër pasuritë më të mëdha për Lezhën e mbar kombin ton. Në këtë 150 vjetor të lindjes së një personaliteteve më spikatar të vendit, Gjergj Fishta, kam privilegjin me cilësinë e kryetarit bashkisë. Të uroj mirë se ardhën dhe u shpreh mirë njohje dhe respekte për dështimin që na keni bërë. Atë Gjergj Fishta lidhin thisht në Lezhë, por ai i përket gjithë biserën shqiptare, sepse ai si pa kusht tjetër, ja kushtoi jetën vepra vërtetare publicistike, vërtetare politike e publike, vetëm atëheu Shqipërisë. Unë nuk jam studius dhe nuk mund të bëj analizë të hollë të veprës së tij, por në rolin e drejtuesit lokal, ku Fishta lindi, u rrit në mësimet e para, kam peshën e rëndë, jo të fjalës, por të përfaqësimit të tij komunitetit shkëlqyer, që të bëj të pamundur që atë Gjergj Fishta të jetë i qetë, se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, ato gjëra për cilët ai shkroja shumë dhe që aspirohet ashtë shumë. Kur gjërat nuk shkojnë mirë dhe nuk bëhen si duhur. Prandaj ne kemi përgjegjësi. Sot në këtë ditë, para këtij njeriu të madh, që të bëjmë të pamundur, që të bëjmë më të mirë, si duhet, me përgjegjshmëri, me detyrshmëri, me përkushtim, me drejtësi, në shërbim të komunitetit që përfaqësohet. Art Gjergj Fishta nuk ka nevojë sot për përkushtim të trisht, ku Lezhë të mos transformohet e zhvillohet, ku ndërsa mbahen fjalimet në derë të tij, të flejmë dhe mos bëjmë asgjë. Në nderë të Fishtës u bën pjesë e aktivitetit organizuar nga Bashkia Lezhës ambasador, kryetarë të bashkive nga Kosova dhe Shqipëria, pedagog, publicist dhe personazhe të shquara të kishës franciskane dhe jetës publike, të cilët mbajten edhe kumtesa për këtë rast. Në mbyllje të këtij aktiviteti, në vazhdim e traditës prej vitesh u ndan disa çmime në poezi dhe prozë për disa autor të mirë njohur në Lezhë, ku vendin e parë e mori preç zogaj. Më jepet ky çmim, çmimi Gjergj Fishta, në një event kaq të bukur, të denjë për Dartësinë e Fishtës, organizuar nga Bashkia e Lezhës dhe veteranët e Lezhës por edhe të intelektualët shtuar që folën këtu ose ishin pranishëm në sallë. Është një çmim që frymëzon ekzigjencat të reja krijuese nga ana ime. Falënderoj gjithashtu edhe jurinë për çmimin. Shumë faleminderit.